Ka 10 vjet që këtyre kutive të rjetit elektrik në këtë ndërtesë dykatshe në qendër të Klinës u mungojnë kapakët. Banorët friksohen se nga telat e rrymës që kanë mbetur për jashta do të pësojnë ndonjë qytetar. Wilson Hajdari, i cili punon në njërin prej lokaleve në këto objekt, është i shqetësuar që mund të pësojnë fëmijët, sidomos nxënësit e shkollës fillore Ismet Raci, që është shumë afër. Unë pjetërit në gjesit deri në 4 ose 5 jam këtu, ka nxënësa sa dush pi klasës parë para shkollorët, edhe deri në klasën 8 rënë sjellën kësaj këtë ditën, prekin, luin edhe shumë keq, shumë rrezik. Edhe banorët të tjerë ndjehen të shqetësuar me këtë gjendje, e cila sipas tyre mbetet e pandryshuar që prej 10 vjetësh. Këtu për afër është shkolla fillore, frekuentojnë nxënësat e klasës parë para shkollor, frekuentimi i nxënësave më shumë i shpesh, edhe banorëve të tjerë, mirë për përmendimin tim është kjo një shqetësuese. Kurse Hasan Deleu habitet se si keku nuk i ka mbuluar këto kuti të rjetit elektrik. Që 10 vjet e shë pashë qëshme, s'ka bojnë të një vjet që di. Vjen keq, që zvinë me mor mosa, me i disë keki këta kapak, që shën metë, mundën më mytë të mija në të. Rëth këti reziku, Kalzopikom ka kontaktuar autoritetet komunale. Nën kryetari komunës së Klinës, Enver Berisha, tha për Kalzopikom se rjeti elektrik nuk është kompetencë autoriteteve komunale. Të them të drejtën, unë nga ju po njoftohem për këtë problem me rjet elektrik në qendër të qytetit dhe shqetësimin e banorëve. Rjeti elektrik nuk është në kompetencë të komunës së Klinës. Kishte më qenë mirë që banorët shqetësimin e tyre ta paraqesin edhe në komunë. Pastaj ne kishim kontaktuar zyrtarët e Kecit në Klinë ose në Pej. Kalzopikom ka dërguar pyetje me shkrim edhe Kecit, mirë po ndonë se ka pritur më shumë se një javë, nuk ka marrë përgjigje.